Si ta ndaloni migrenën para se të fillojë. Faza paralajmëruese e migrenës mund të shërbejë si një paralajmërim i hershëm për një dhimbje koke të afërt. Gjatë kësaj faze mund të shfaqen një sër simptomash fizike, shqisore dhe të sjelljes, duke përfshirë luhatje humori, dhimbje qafe dhe ndjeshmëri ndaj dritës. Shenjat që paralajmërojnë një migrenë. Simptomat prodromale zakonisht ndodhin 24 deri në 48 orë para dhimbjes së kokës, dhe vetë faza prodromale mund të zgjasë nga 4 deri në 72 orë pa trajtim. Gjatë kësaj periudhe mund të vërejnë luhatje humori si ankthi, depresioni ose nervozizmi, si dhe vështirësi njohëse të njohura si mjegull truri që e bëjnë të vështirë përqendrimin. Çrregullimet e tretjes janë gjithashtu të zakonshme, të tilla si ulje e oreksit, të përzira ose dëshira të papritura për ushqime të caktuara. Simptomat fizike mund të përfshin lodhje, të përpolitura të tepërta, dhimbje qafe dhe urinim të shpesh, ndërsa simptomat shqisore përfshin ndjeshmëri ndaj dritës dhe zërit. Si ta ndaloni një migrenë para se të fillojë. Njerëzve me migrenë kronike mund të përshkruhen ilaçe të tilla si ergotamina dhe triptanet nga mjeku i tyre. Është thelbësore t'i merrni ato sapo të shfaqen simptomat e para të prodromës, pasi kjo është koha kur sulmi ka më shumë gjasa të ndalet. Përveç ilaçeve, vendosja e një komprese të ftohtë në ballë. Pushimi në një dhomë të errët dhe të qetë dhe shmangia e shkaktarëve të njohur si dritat e forta, shurmat e forta dhe aromat e forta mund të ndihmojnë gjithashtu. Është gjithashtu e rëndësishme të mos anashkaloni vaktet dhe të pini shumë lëngje. Mënyra për të parandaluar sulmet. Shumë teknika që lehtësojnë migrenën mund të përdoren gjithashtu si parandalim. Këshillohet të shmangni shkaktarët sa më shumë të jetë e mundur dhe të merrni ilaçet e përshkruara rregullisht. Shmangia e alkoolit dhe pirjes së duhanit, ngrënia e vakteve të rregullta dhe aktiviteti fizik i moderuar gjithashtu kontribuojnë në parandalimin e migrenës. Është e rëndësishme të siguroheni gjumë të mjaftueshëm çdo natë, të kufizoni marrjen e kafeinës dhe të mësoni të menaxhoni stresin. Mbajtja e një ditari të migrenës mund të jetë një mjet i dobishëm për identifikimin e shkaktarëve tuaj. Çfarë më pas? Rekomandohet të gjurmoni sulmet e migrenës dhe të regjistroni informacion në lidhje me dietën, gjumin dhe nivelet e stresit për të ndihmuar në identifikimin e shkaktarëve tuaj. Bisedoni me mjekun tuaj për një plan parandalimi të dhimbjes së kokës sapo të vini re simptomat prodromale. Në rast të një dhimbje e koke të papritur dhe jashtëzakonisht të rëndë, është e nevojshme të kërkoni menjëherë ndihmë mjekësore. Në qoftë se ju ka pëlqyer kjo video, ju lutemi klikoni butonin subscribe për më tepër.